për 2 epizode, njëra pas tjetrës, ju kemi treguar historinë e Anisa Veselit, këngëtares 23 vjeçare nga Prishtina, e cila vuan prej 12 vitesh nga një deformim i shtyllës kurrizore, apo siç njihet në termat mjekësore, skolioz. Në gjithë këto vite, ajo dhe familja e saj bënin përpjekje për ta rregulluar këtë anomali, e cila sa vinte shtohej, por pa rezultat. Rasti e deshte që Anisa të merrte pjesë në reality show Big Brother VIP Kosova dhe aty t'i jepej premtimi për shërimin sa më të shpejt, por gjërat nuk shkuan as pak ashtu siç 23 vjeçaria kishte shpresuar. Kjo smundje që e kam unë nuk është hajgare, nuk është diçka dikush mu mashtru dhe me dal me bokit sen dhe në fund me ma qit gishtin mu dhe me ma akuzu që unë e kam faj. Jo, unë nuk kam faj se unë nuk jem dal, me thonë A+ Medical Solution ma kry këtë operim. A+ Medical Solution, Albulena Krasniqi, për ndryshe Lena Krasniqi, ka dal në Big Brother, VIP Kosova, ka thonë, une ka me ta ofru ty shërimin sa ma të plot. Pas publikimit të kësaj historie, cila tregonte se si në emër të showut, një këngëtare e re vuante pasojat dhe askush nuk merrte përgjegjësitë, reagimet në mbështetjet e Anisës ishin të shumta. Dhe kuptohet edhe gatishmëria për ta ndihmuar atë financiarisht për realizimin e ndërhyrjes. Por më përpara duheshin ribërë të gjitha ekzamenimet për të vendosur nëse do të kishte ndërhyrje apo jo. Kujtojmë se në 2 vizita në Turqi, Anisa kishte marrë 2 përgjigje të ndryshme. Njëri mjek që kishte deklaruar se skolioza e saj duhet të trajtohet me natë dhe palestër, dhe tjetri që kishte qenë kategorikisht për ndërhyrje kirurgjikale. Prandaj, bashkë me vajzën dhe familjen e saj, vendosëm të realizojmë një vizitë specializuar tek njëri prej mjekëve më të mirë të fushës, Kamil Kose, edhe ai turk, i cili gjatë kësaj periudhe ndodhej në Spitalin Amerikan në Tiranë. Pasi pranëtuam takimin, u paraqitëm atje bashkë me Anisën. Që në nisje të vizitës, mjeku evidenton anomalin duke e shpjeguar me detaje situatën. Ky mund të quhet një kontroll i parë dhe pa nisur ekzaminimet e detajuara, por pasi ka parë edhe të gjitha dokumentat e vizitave të mëparshme që Anisa ka bërë në këtë periudhë, mjeku është ulur për të thënë të tijen lidhur me rastin. When did you realize you had a scoliosis? When I was 12. Did you have a previous treatment for this condition? I used the brace and I did physiotherapy, fitness, and I didn't have any change, so I came to the conclusion that I need to do the operations. Okay. Did you previously do any other doctor visits? Yeah, I did one in Turkey, and he said that I don't need the operation. I have here the MRI that I did. And you had another visit in Turkey? They said that I don't need the operation. The operation will have a lot of difficult, like I will lose my eyes. The operation will be like for 14 hours. I can't be a mom, things like this. Pas këtij shpjegimit e Anisës lidhur me frikën që i ka shprehur mjeku në Turqi, Dr. Kose nis të sqaroj se si e sheh ai vet këtë situatë. First of all, I have seen your X-ray here. You have mainly lumbar curve, plus you also have a smaller thoracic curve here. Your body has shifted to the left a little bit because of this angle and also because of that shift. I believe that you'll need a surgery. Pra, edhe mjeku ynë është i bindur që duhet bërë ndërhyrje. Një lloj si njëri nga 2 mjekët që kanë vizituar Anisën në Turqi. Left shoulder is half a centimeters lower than the right one. This has to be operated. Por, cilat janë rreziqet nëse bëhet ndërhyrja? A janë të vërteta ato që ishin thënë 23 vjeçares, lidhur me efektet anësore që mund të shkaktojë operacioni i vështirë, në rast se realizohet? The good thing is that the risk of paralysis in our hands, it's less than 2 patients in 1,000. Okay. Okay, that's quite low. The risk of infection is about 2 to 3%, and the risk of, for the bone not healing or the implant fracture, that's about 4%. These are the major risks which may happen with this surgery, and they are quite low. Po mundësit për të vijuar karrierën artistike dhe jetën normalisht si çdo grua tjetër? You can be a mom, it's no problem. And with your type of surgery, you can have a normal birth too. Okay. You can do your normal functions as a singer, as a dancer, as a wife, as a mom. One thing that is different for you will be the flexibility of the lumbar spine. You'll be a little bit limited in terms of lumbar movement, but the operation that we plan is a selective lumbar operation which saves the thoracic spine, so it will not be like a stick, you'll not be like frozen. There will be some flexibility in the upper thoracic spine and the lowermost lumbar spine. So you'll be able to function very close to normal. I was afraid to do the operation, to be honest, because they said it's a little bit risky because
it's operation the spine and it has more nerves and... Kjo pyetje e Anisës e ka një logjik, pasi gjatë ekzaminimeve në Turqi pa kohë më parë janë thënë shumë gjëra lidhur me atë që mund të ndodhte pas këtij operacioni, por edhe këtu doktori i njohur tregohet i drejtë për drejtë në çdo detaj. No one can promise you a complication-free operation. That's a lie. No one can give you guarantees. That's a lie too. But we speak with percentages, and that is a highly successful operation. To be honest, if you were my daughter, I would operate you without hesitation. Dhe pas këtij shtrëngimi duarsh, vajza nuk humbi as pak kohë, por nisi ekzaminimet edhe një herë nga e para. Por tani do të nis pjesa më e vështirë për vajzën, ndërhyrja kirurgjikale. Aq e shumë pritur për të dhe familjen e saj. Është e njëjtën 27 mars 2025 dhe Anisa paraqitet në spital për të përgatitur për operacionin. Edhe kjo pjesa nuk kam pikret në anën e majt edhe kumt. Këmbët të dyja apo më tepër të dyja? Më tepër e majt. Më tepër e majt. Okej, të ka penguar besoj në kryen aktiviteteve të përditshme. Pas disa konsultave të shkurtra me stafin ku pyetet për situatën aktuale shëndetësore, në dhomën e saj vinë edhe familjarët, të cilët duken tepër të motivuar. Pasi kemi mbetur vetëm atë, përfitojmë të ndrojmë 2 fjalë dhe të ndajmë me publikun emocionet të kësaj dite. Sot do futesh në operacion? Yes. Si po ndihesh tregam? Kam pak emocione, normala ma emocione të mira, emocione gëzime. Do me thonë diçka që kina luftu që sa, po ja arretëm, kështu që unë jam shumë e lumtur edhe... Çfarë ndodhi, Anis? Ka njerëz të mirë kjo botë. Kush janë këta njerëz të mirë që ty po ta mundsojnë operacione? Kisha dash shumë i tregu me emër, po kanë dash me qenë diskret, kështu që janë 5 persona që më kanë ndihmu mu. Edhe që du me thonë përmes një mesazhi që faleminderit shumë, një dua edhe shpresoj që në të ardhmen kam jau këty me të mirë. Është diçka që nuk jau kishim treguar ende dhe preferuam që të ishte vetë Anisa që ta thonte. Sepse, teksa kam parë dëshpërimin të kjo vajzë, pas mashtrimit që ju bë live në Klan Kosova, disa persona kanë kontaktuar direkt këngëtarët, duke u ofruar për ta mbuluar financiarisht ndërhyrje. Mes tyre edhe një nga personazhet më të dashura të showbizit në Tiranë, i cili ka refuzuar kategorikisht të identifikohet. Çfarë pret pas gjithë kësaj, do ju kthehesh punës gjithçka tjetër? Normalisht po. Kismet sot e përfundoj deri te marr veten tash. S'po duhet ser më shumë se vesh mos po gaboj diçka, jam shumë e lumtur. Faleminderit edhe Piranja shumë për krejt mundin që kam bërë deri sot për mua edhe për çdo cikël që ka vazhduar te episodave dhe çdo gjë, veç falenderoj shumë. Tregom a ke prit gjithë këtë? Jo. Kom prit që nashta në të ardhme më të me ndodhë dikur, po jo ka shpejt. Jo ka shpejt pas 2 javë të vjen, 3 javë bon nesër, kështu që jam happy. Lumturia dhe emocionit dallohen qartë në sytë e kësaj vajze, e cila ka vuajtur shumë për t'ia arritur kësaj dite. Anis, momenti shumë pritur për me hy në sallën e operacionit. Unë e prej 12 vjetë që me diagnostifikume, kjo është momenti jam i lumtur, kështu që vazhdojna. Rruga drejt sallës e operacionit ndërpritet nga përqafime dhe kuraje që familjarët i japin, ashtu si që kanë dhënë gjatë gjithë kohës këngëtares 23 vjeçare. O qyki jam, hajtet ma qmejta. Bye. Jeme. Për para hyrjes në sallë, Dr. Kose ka gjetur momentin të thotë 2 fjalë për ne. Today we are going to operate on a celebrity. Our patient is Anisa Veseli. She is a well-known singer in Albania. The operation will be done from the back of the spine with a longitudinal incision, and we are going to use titanium screws and rods to correct and stabilize the deformity. Operacioni është i vështirë dhe pritet që Anisa të dalë nga salla diku pas 5 orësh. Ndërsa mjeku dhe asistentët e tij vijojnë me ndërhyrje. Tensioni pas derës së sallës është i gjithë tek familjarët e Anisës. Kam emocione shumë, pas ka dhe kësi njerës që më mundsojnë me pas këtë emocion sot. Është diçka shumë e madhe për mu, është sikur me mlinë fëmija për zdyti, është diçka që e kumë prit gjatë. A ke prit që ka me ndohë ka shpejt? Jo, sepse imi lodhë me sene, me matë mashtruse, është diçka që në përshkruj me fjallë. 13 vite për me bo këto, falënderi shumë pikrejtve. Që une qëtash më me thonë që mu më nga plëcu andra, une
Nuk ka mundër tjetër. Lotët e Monit, vëllaut e Anisës janë dëshmia një ngarkesë të mbledhur në vite të kjo familje, pjesëtarët e së cilës janë kaq të lidhur me njëra tjetrën. Ndërkohë, pak metra larg tyre, mjekët janë e kryer të detyrës. We are checking the levels here and we can see that L3 is appropriate for our lower end. The examination under anesthesia is important. That's what I'm doing right now. And we are going to choose that level as our below stopping level, lower end of construction, and we'll go up later on. We have stabilized the system. We did the fine-tuning to try to achieve the perfect balance possible with this technique. Now we are going to check it with the C-arm fluoroscopy. That gives us an intraoperative view of the implants and the bones. Siklet, veç inshallah jetë mirë se... Operacioni po shkon shumë mirë. Anisa deri tani ka përballuar me sukses të gjitha situatat. Ajo gjendën shumë mirë dhe po përfundojmë operacionin. Po presim jemi në përfundim. Po. Çdo gjë ka vajtur shumë mirë. Në rregull, faleminderit shumë. Mirupafshim. Kam kaluar disa orë që kur Anisa Veseli është futur në sallën e operacionit. Sipas informacioneve deri me tani, gjithçka po shkon shumë mirë. Pas plot 5 orësh pritje, më në fund në derën e sallës është shfaqur mjeku turk, i cili nga pamja duket i kënaqur me rezultatin. The surgery is finished. We had planned to do a selective lumbar fusion, a short operation for her scoliosis. She bled very little. According to her pain, I'm planning to mobilize her even today, so she can get up and walk today. Thank you very much. You're welcome. Një lajm më i mirë nuk mund të na jepej në këtë ditë të gjatë të lodhshme. We finished the operation. It went successful. Thank you very much. Thank you very much. We're very grateful. Pasi doktori dhe asistentët e tij kanë lënë sallën, tani është rradha e Anisës, e cila nën efektin e narkozës shoqërohet nga infermierët në një ambient tjetër. Mirë, gjendja soj, mirë, sa ti del pia, është pak emocionuese. Mirë, gjithçka ka shumë mirë, faleminderit, pikrejve. Kjo ditë e gjatë është mbyllur vërtet e gëzueshme për të gjithë. Tashmë na mbetet ta lëm të pushojmë keshën tonë për të kthyer të nesërmen. Dhe me sa duket parashikimi i doktorit ishte i saktë, Anisën e gjetëm në këmbë. A po mundesh? A po mundesh? Që mundesh unë të qis mundesh të kthej. Kthej, babi, tash bolla është të dhoma me ecë. Hajde kthejme. Hajde ta u shkëson. Hajde. Do me ecë be? Anisa ka përceu me sukses këtë sfidë të vështirë, por tashmë e pret një tjetër betejë, ajo rikuperimin nga ndërhyrja dhe rikthimin në normalitet dhe përditshmërinë e saj, me angazhimet si artiste dhe dashurinë e saj të madhe, muzikën. Larg hijeve që e ndoqën përgjatë këtyre muajve, që tashmë për të duket si një kujtim i largët dhe i parëndësishëm. Si ndihesh? Mirë, sot është dita e dytë, jam tani shumë mirë. Pas plotësimit të ëndrës tem, nuk më dosh kur gjë më shumë, kjo është që më dosh. Faleminderit krejtve, ju dua shumë. Përshëndetje krejtve, une i ka pak dhe që jam dalë për spitalit, jam të uni shumë mirë. Jam shumë e lumtur edhe nuk e di, normal që dhimbje kam, po dhimbja më e madhe ka kalu, kështu që
normal që ka mundi mas mire. Krejt atyne që s'kam besu në sëmundjen teme dhe që unë kam nevoj për këtë ndërhyrje, ju kisha thonë vetë që shene të uni tash. Nuk e di që keni muni jo tash, se unë jam të uni shumë hirë dhe jam shumë e luptur që ka përfundu çdo sen, kështu që atyne që s'kam besu në këtë sen veç di mi thonë që faleminderit shumë për jo mos besimin, po here we are edhe sti që po donë mjë bot fola.